Freskoni me çmime të lira gjatë tërë javës. Nektarin kilogramit 87 cent, sallatë gjelbërt me copë 29 cent, supule 17 cent, mish i bluar kilogrami 4.19, jogurt 85 cent, peshk 100 gram 2.79, vajlule dielli 2.09 cent, prosciutto apetit 7.99, akullore familjare 1.49, risk mishi 65 cent, miell 5 kg 2.99, lëng 2 litra 95 cent, deodorant 1.99, Pampers Jumbo Pack 14.89. Viva Fresh Store!